Teleshikues të çënuan për shëndetje, do të jemi kësaj radhe me një intervistë me zotin Qërim Vrioni, mund ta quaj studiuesin e vetëm të fotografisë dhe të artit të imazhit që Shqipëria ka. I pari që ka botuar një studim në lidhje me këtë, por pse jo ta quajmë edhe fotografin, sepse marrëdhëniet me aparatin i ka shumë të mira dhe fotografia për të është një dashuri më vete, jo vetëm e studiuar, por edhe e praktikuar. Këtë intervistë në fakt dua ta filloj me faktin e 150 vjetë autorit të historisë të fotografisë së Shqipërisë, i cili është bërë shkas edhe për një botim tuaj në lidhje me këtë. A mund ta konsiderojmë si një krenari për vendin ton këtë histori të fotografisë, duke qenë se nuk është në një kohë shumë e largët, janë vetëm 32 vjet pasi francezët nipse shkrepi fotografinë e parë në vitin 1926. Mesin e shekullit 18 ka filluar dhe në vendet e tjera ballkanike fotografi e parë, dikush më shumë herë, dikush më vonë. Por fakti që Shqipëria atëherë ishte në perandorin Osmane dhe bën një fotografi, të regon që kjo fotografi shënoi një fillimin e një veprimtarie të gjatë me mbres lënse dhe me vlerat më dha kombëtare. Natyrisht, merita e parë për këtë i takon italianit të shqiptarizuar, e theksoi shqiptarizuar, sepse erdhi në Shqipëri në 1854 sa 52 diçka e tillë dhe u vendos në Shkodër dhe aty vdiq në vitin 1903. Aty ushtroi fotografinë, mbolli të si thua fotografinë në tokën shqiptare dhe edhe eshtrat në varezat e qytetit të Shkodër që ka bashkë me të shoqen. Pra, ai shqiptarizuar plotësisht italiani, pra mund të them Pjetër Marubi, një fotograf shqiptar me origjinë italiane. Ky ka bërë fotografinë që mbahet si fotografi e parë deri tash. Fotografia e Amës Kazazit. Mas të dhënave të ulumtuara në shtypje në materiale të tjera historike, ai daton vitit 1858. Më vonë vazhdojmë të ushtronte fotografinë jo vetëm në atë dugajen e ti, do më thënë dyqanin e ti që i thoshin, por edhe të dite natyre të realizon të fotografi, jo të natyres për komunitetin, portreti njëri, portreti tjetërit, por të kapte gjëra interesante, edhe pejsaqe, edhe në i portret në i lipsi, sidomos dy portret e lipsish, një plakur në rrethinat e Shkodrës, që është një fotografi me vlera të mëdha. Kushdo që e shikon, unë kam pat rast të ja tregoj disa të huajve, dhe janë habitur shumë me vlerat artistike të asaj fotografie. Po dhe një fotografi të një vajzë të një adoleshente e Rome, edhe është një fotografi mjaft interesante që i shton vlerat fotografisë shqiptare. Kështu që 150 vjetë fotografi është vërtet një blerë kombëtare, dim që është 150 vjetë dhe ka disa veprimtari tjera që edhe nuk u dihet datë linja, por edhe kanë dhe qikë më të vonët, kurse fotografinë të pak të një dihet me të dhëna dhe dherë të nishme. Arti fotografisë në Shqipëri ka lindur në kryeqendrën kulturore të Veriut, në Shkodër, nga Pjetër Marubi në vitin 1858, nuk dallohet vetëm për vjetërsin, por edhe për cilësin që e reflektoi duke u bërë një nga artet shqiptare më të njohur nga bota. 150 vjet fotografi shqiptare është libri botuar nga i vetmi studiues për artin e imazhit, zoti Qërim Vrioni. Nëpërmjet faqeve të librit ne mësojmë për fotografët shkodran dardhar, por edhe për të tjerë që ecin në gjurmët e tyre. Autori i librit na njeh me një histori të pasur 150 vjeçare, të cilin ai e ndan në tre periudha kryesore.
Dhe me qënë se jemi tek historia fotografisë, do të kalojmë me njërë tek libri juaj 150 vjetë fotografi shqiptare, në cilën ju shkruani dhe studioni fotografin dhe ndani në tre periuda kryesore. Periuda e parë është që nga starti i saj në vitin 1858 deri në vitin 1924, më pas periuda e dytë do të shtrihet nga viti 44 deri në vitin 90, edhe periuda e fundit e treta nga 90 deri në ditët e sotme. Në fakt padashur që të përsërisim atë çka është në libër, por për një informacion për të leshikuesit më tepër, një përcaktim të shkurtër për secilën nga tre periudat, por sidomos periuda e tretë, domethënë që përfshin ditët e sotme, nga vitet 90 deri më sot, cilat janë disa nga sukseset por edhe dobësitë e fotografisë. Kjo pyetje është çike e gjatë dhe përgjigjja duhet të jetë e gjatë. Ashtu është, unë librin e kam botuar, të themi, ishtë një botim jubilar, në 2008 organizova në Galerinë e Arteve dhe primtarin 150 vjetë fotografi shqiptare. Nuk pati në një vlerësim ose vëmëndje, qoftë dhe nga institucionet që merë që mbulojnë këtë fushë të jetës kulturën. Dhe që them, por them që s'pati në një, mos them që pati qëndrim më hus, me gjitha të, unë realizova pati dashamirës të fotografisë që erdhën pama, u projektuan rreth 70-80 fotografit vjetra, dhe materialet që komentova se diskutova gjatë asë, i përmlodha në këtë libër 150 vjetë fotografi shqiptare. Kjo është, të themi, është histori e parë e fotografisë shqiptare, i përmledhur si libër. Ka shumë artikull për fotografi, por libër, kjo është i pari për fotografi shqiptare. Pra është një botim të ke fundit, një botim jubilar që e kërkon të koha shpejt e shpejt. Unë kam dhe mund që, më thënë, edhe mund të ribotoj, se kam marrë dhe sugjerime dashamirëse të miqve, të shokve, të njohësve të fotografisë, edhe që të jetë një botim sa më i plot. Por gjithsesi, ai shënon historinë e parë të fotografisë shqiptare. Ashtu është, unë e kam darë në tri periuda, periudën nga lindja në vitin 24, nga 24, 91 dhe 91 në vazhdim. Periudë e parë është periudë e artë e fotografisë shqiptare. Kështu e kam trajtuar periudë e artë. Është fotografët shqiptarë atëre, ishën të gjithë, të themi me termin, popullojshin zanaçi, ose mjeshtra. Ishin mjeshtra të aparatit që bërin, siguroni jetesën me fotografinë. Fotografonin për komunitetin, fotografi dokumenti, fotografi kujtimi, nostalgje, dhe mirë po, në këtë grumull fotografësh, ata që përveç këtyre fotografive, fotografonin dhe pejsaje, dhe portretet pa porositura, ata i kanë bërë vend, dhe kur ato fotografit kanë gjenë e vlera, që të mbajnë shqipusin, ata i kanë bërë vend vetë vetiu në historinë e fotografisë shqiptare. Të shti këtu tek ne, fotografët përgjithsisht nuk ishin autodidakt, do më thënë kam mësuar vetë, ose nga në një usta tjetër, nga në një mjeshtër tjetër, mirë po e kanë përvecuar anën teknike, ma di nga njëherë dhe anën artistike, dhe kanë realizuar fotografi të bukra, do më thënë fotografi që të themi që të mbajnë fotografi të goditura që pa më dyshe modifusish në artin e fotografisë. Pra kemi Pjetër Marubin të parin. Pjetër Marubin mori një ndihmës, një djalë të ri që e quanin Mikel Kodheli, e që më vonë u bë Kel Marubi, dhe filloi mori punën e drejtimit të fototekës Marubi në vitin 1903, kur vdiq Pjetër Marubi, dhe vazhdoi deri në vitin 1940. Pastaj ishte i biri Gega që ki studiuar, në më thënë nga fotografët, Geg Marubi, mbahat që ka studiuar në shkollën e fotografisë të Lumière e Jugla në Paris. Pastaj kemi fotografët e Korçës, fotografët që në fotografët e parë është një fotograf në fratin Dart, Jani Zengo. Po, do kalujmë më vonë. Po, të ashti kalujmë të kjo pëtje dytë. E periudhe dytë është 24-91, periudhe dytë. Si veprimtari,
përqendrua vetëm në ato fillimisht në këto dyqanet e këtyre fotografëve që kishin. Pastaj kur u bëve kolektivizimi këtyre, këto ishin punë, nuk kishim atelier ose studio private, po ishin shtetërore. Në kohë merë zhvillim të madhë shumë fotografie e shtypit në Shqipëri. Fotografie e shtypit filloi me ATSH-n. ATSH-ja patë një rëndësit madhe edhe ka një rëndësit madhe në historinë e fotografisë shqiptare. Ishte një shkollë për fotografët. Më thënë, kishte nivel të lartë të puna që të punoje fotograf në ATSH. Dhe më thënë, duhet të kaldoj disa bariera. Nuk po flasim barierat politike, po bariera artistike. Ai fotografi duhet ishte i aftë që të... Dhe fotografia shtypit në farmase ishte ndihmëse e pushtetit, e ideologjisë. Periuda ku ka qenë më e cunguar pjesa e artit dhe propaganda ka qenë bisotruese. Kjo gjë ka qenë e prejtur edhe dukshme dhe në fotografi. Edhe në fotografi, por kjo s'do të thotë që në këtë kohë se krijuar fotografi të bukura. Janë krijuar fotografi shumë të bukura dhe kanë dalë shumë personalitete të fotografisë shqiptare që kanë zënë vend në historinë e fotografisë shqiptare. Sepse këta nuk janë mjaftuar vetëm me ato fotografi që merrnin porosi nga shefi i redaksisë, do vesh të fotografosh filan hero të punë socialiste ose filan mjelse, por këta shikonin merrin në një peisazh, në një portret interesant që të rrite mendjen, ndonjë etyd, ndonjë krijon një kompozim. Pra, në atë kohë janë krijuar mjaft fotografi, janë krijuar mjaft fotografi të bukura. Natyrisht, ajo autocensura ose censura ishte e pranishme. Dikush i ka treguar fotografi, dikush si ka treguar. Ka një fotografi që shikojmë dashi që janë bërë vite 60-70 në një fotograf që edhe habitemi me vlerat që ka fotografi. Pamërshisht ato s'kanë qenë të botuara. Por ka pas dhe një tjetër që shtypi, vazhdimisht i botonte emrat e fotografëve. Në qofë se botosh në gazet një fotografi, do thosh foto filani. Dhe kjo shtonte vlerën, shtonte merakun, shtonte kujdesin, shtonte garën për të bërë fotografi të buhra. Sepse dilte emri aty. Sot në shtyp shikojmë shumë fotografi, edhe fotografi të buhra, po pa emrë aktorit. Dhe nuk po shumë personalitete, nuk po shumë individualitete. Fotograf që të themi që filan fotografi shumë, sepse nuk e di marrëdhënie ekonomike, marrëdhënie janë, po fakti që fotografit boton pa emër autorit, është e papranueshme. E konsideroni si një dobësi të... Pa tjetë, është dobësi. Çdo fotografi, në shtypin botëror, që gazetat që shikojmë, çdo fotografi ka emrin autorit. Këtu fotografit botohen pa emër autorit. Nga jeni nxitur për botimin e këtij libri? Nga se jam nxitur. Unë kam botuar shumë artikuj për figura të veçanta të fotografisë shqiptare. Do me thënë, figura ishin fare të panjohura, kam gërmuar, hulumtuar, me shoke, me miqe, dhe më ngelen pak autor të fotografisë shqiptare që nuk e kisha prekur. Dhe me që bërë dhe veprimtarin 150 vjetë fotografi, atërë thash edhe miqë me sugjeruan, të gjithë të artikuj më lidhi nga pak që ke bërë, jo filan fotograf, për shumëll janë gjithë fotograf dhe kortë, shumë kam bërë nga një shkrim, për shumëll që nga Jani Zengo, Kristaj Sotiri, Kristo Soliri, Kristo Shulli, Petro Fotografi, Vani Burda, Thimi Raci, Petro Kaçauni, janë gjithë fotograf të Korçës, për të gjithë ta kam bërë nga një shkrim, dhe me thënë që të bësh një shkrim, dhe thotë që të studiosh goxha për të gjesh ku të mundesh, qoftë fotografi, qoftë edhe në të jetës dhe veprimtarisë. Pra, duke bërë këtë veprimtarinë e 150 vjetëve, thash pojmë përmbledh të si një botim jubilar dhe doli ky libri 150 vjetë fotografi. Në libra tuaj flitet për një artë të cilin ne e shojmë dhe e prekim tuaj se çdo ditë si që është artë i bërjes e imazhit dhe fotografia. Me gjitha të është një artë shumë pak i komentuar ose i analizuar. Pse ndodhë kjo? E kam prekur pak tek libri. Është një jo armisi, po së them armisi, po munges dashamirësi e piktorve që janë më potent, janë më të fuqishëm ndaj fotografisë. Përgjithsisht, piktorët fotografinë kanë parë si një motor të vogël të bezdisshme.
Dhe kjo është një arsye. Arsye e dytë, vetë fotografët nuk janë të organizuar vetë. Nuk janë të organizuar, për shembull në Shqipëri, mos them është vendi në mënyrë absolute, po me hamendje është vendi vetëm në Europë që ka që nuk ka një shoqat fotografësh. Nuk ka një shoqat fotografësh. Kjo është shoqërohet dhe mungesën e një organi për fotografi, një revist, një medium për fotografi, një revist. Në këtë suaz, në këtë të përmend një studios edhe fotograf të dalluar për mendimin tim, Besim Fusha, nga viti 98, më duket, o 96-98, dhe në 2001-shin, botoj fillimisht si gazet, fotografi art, pasta e ktheu në revist, fotografi, gjithsej 12 numra. Unë i kam ato 12 numra, mi ka dhuruar studiosi, edhe janë vërtet me vlerë, janë me vlerë të madhe shumë ato revista. Fatkeqësisht, për munges fondesh financiare, revista unë bëllë në 2001-shin dhe nuk delma. Kështu që është një mangësi e madhe dhe unë edhe shumë të tjere shikojmë me nostalgji ato kopjat atyre numrave të revistës. Shqiptaro-amerikanët mund të krenohen me një njeri të tyren që shkëlqeu në një fush mjaft të veçantë. Ai ishte John Milley, mjeshtër i fotografisë, emri të cilit përmendet edhe sot nga specialistët amerikanë të kësaj fusha. Studiuesi fotografist Shërim Vrioni ka shkruar një seri artikujsh për Milin. Ai na përshkruan si një djalë me shumë cilësi edhe talenta. Dua të ndalem tash ti tek një figurë të cilën ju e keni studiuar, e keni kushtuar jo pak kohë, por edhe artikuj. Është fotografi shqiptaro-amerikan John Milley. E keni bërë këtë për të na sjellë një shembull domethënës të bërjes së fotografisë apo për të na serviruar pak nga mjeshtria e këtij fotografi të madh? Për të dyja gjërat. Për të dyja gjërat. Dhe për shembull, John Milley është për të marrë shembull. John Milley është fotograf amerikan me origjin shqiptare. Nuk është fotograf shqiptar, është fotograf amerikan me origjin shqiptare. Ka punuar tërë kohën në Amerikë, ka vajtur 19 vjeç, derisa ka vdekur në moshën 79-80 vjeç. John Milley është një figurë që trajtohet në shtypin e fotografisë dhe në letërsinë për fotografinë në botë. Sidomos fotografit e ti me fleshin stroboskopik, me shumë shkreptima, që i thonë. Por, John Milley përmendet edhe për një film të shkurtër dokumentar, Jam in the Blues, 10 minutës një film që arriti të nominohesh për Oscar në 24, dhe John Milley ishi drejtor. John Milley punonte në New York atëherë, 24, e kanë thirrë nga Los Angeles, Warner Bros. Kino studio Warner Bros. E kanë thirrur që të drejtonte këtë film 10 minutësh, që ndërkohë ata kanë regjizora, drejtor fotografie, shumë thirrën pikrisht këtë për ta bërë. Edhe ja arriti qëllimi dhe është një film i bukur. Nuk ka fituar, siç thon materialet e tanishme historike, nuk ka fituar fare rastësisht çmimin Oscar, ka marrë një film për Gjuhën e Kafshëve atë vit që mori ky. Ky u nominua, domethënë 2-3 filma që u nominua, ishte edhe ky. Para 6 vjetësh është faqur në një festival të filmit të muzikës jazz në Zvicër. Një film, është vazhdimisht një film interesant, një film bardhezi, një film i ngjeshur. Gjithsej ka vetëm 24 fjalë që flet ai rrëfimtari që tregon çfarë janë këto, janë dhe ke kërcimin, ke vallëzimin, ke instrumentin, i ke gjitha vetë të realizuara shumë bukur me një kamerë që do se kush e drejton, ky e drejton në kamerë. Unë kam parë disa fotografi që John Milley është duke filmuar filmin. Artistët shqiptar të fotografisë kanë një shembull mjaft domethënës që mund të ndjekin, John Milleyn, por sipas zotit Vrioni, fotografia në Shqipëri ka një rrugë të gjatë për të bërë. Keni qenë i vetmi specialist i fushës, i cili në vitin 2009 keni kujtuar 25 vjetorin e vdekjes John Milleyt. Pse kjo hares për këtë figurë? Jo, shto është, unë jam kujtuar në 2009, kishte 25 vjetorin e vdekjes
jo miri. Edhe para një shkrimi, unë kisha bërë edhe më herët shkrime për disa fotografi të John Millit, kisha analizuar disa fotografi. Unë pata një kënaqësi të madhe në që gjeta datën e lindjes së John Millit. Data e lindjes John Millit nuk njihesh. Data e vdekjes dihet 15/84. Data e lindjes arrita që gjeta datën e lindjes 28/9/1904. Dhe u lidha me këtë person, u lidha me person, domethënë si mund të quhet lidhje, lidhje figurative, dhe e vlerësoja dhe ndjeja kënaqësi kur shikoja fotografit ose kur shikoja revista. Për shembull, kam kaluar një kohë të madhe në Shtetet e Bashkuara dhe atje revistat fotografike janë të shumta. Revista javore ka një 4-5 për fotografit. Edhe vazhdimisht i qëmtoj dhe i kërkoj mos gjej dhe gjej për shkruhet për John Millin. Dhe përveç sa që thuhet Amerikan i lindur në Shqipëri, që thuhet kjo Amerikan, në shoqë i bëhen komente sa po vjen dhe më të mira dhe më të specializuar dhe më të shumë da. Por shumë shkonde një gazetare nga australiane për fotografit e John Millit, një gogja shkrim të gjatë për fotografit e John Millit, më bërë përshypje. Kështu që John Millit është vërtet figur interesante, sepse është në shumë libra, përmendet në shumë libra, ka realizuar shumë fotografi. Një fotografi e tij është në atë albumin The Photo Book, Picasso duke vizatuar me tritet 1929-ës. Atje ku është dhe fotografia e Kel Marubit, kapiteni Mark Raka dhe baraktari Shales. John Millit, themi këtë, në fillimet e jetës tij, më thënë, pasi vajti në Shtetet Bashkuara, u fut në universitet, në një nga universitetet më të mirë të gjithë kohërave, Institutit Teknologjik i Massachusettsit, MIT, ose MIT që i thonë ata, dhe mbaroi për inxhinier elektrik ndriçimi. Në 27-ën, për 4 vjetë mbaroi universitetin, 27-ën filloi punë në Westinghouse Corporation, dhe ndërkohë merresh me fotografi, po ndërkohë merresh dhe me shoqatën Vatra. Po ishte në kryetari Degës, shkruante, po ka shkruar 2-3 tregime interesante që ka botuar në gazetën Dielli, që ishte organi shoqatës panshqiptare Vatra, dhe në gazetën, në revistën Studenti që nxirte Odise Paskali në Firenze. Pra kishte një farë shije artisti. Fotografia një grush diell ka qenë botimi i parë i studiuesit Vrioni. Në krye të herës përmendim se ky botim ishte libri i parë në historinë e kulturës shqiptare që i kushtohet fotografisë në përgjithësi e asaj artistike në veçanti. Pjesa më e madhe e materialit të trajtuar përbëhet nga analiza artistike, historike, psikologjike dhe shoqërore, që u bën autori disa fotografive të përzgjedhura nga Fondi Kombëtar në sens të ndjeshëm artistik. Dy shtyllat kryesore të librit i përkasin studimit të krijimtarisë së fotografëve Marubi nga Shkodra si dhe fotografit të shquar shqiptaro-amerikan John Millit, jo shumë i njohur për botën shqiptare. Fotografia një grush diell ka qenë libri juaj i parë i studimeve në lëmin e fotografisë, megjithatë është edhe libri i parë i historisë së kulturës shqiptare që kushtohet fotografisë në përgjithësi, por asaj artistike në veçanti. Si konsideroni faktin që ju jeni studiues i parë në lëmin e fotografisë për Shqipërinë? Shiko, nuk e di, i pari, me që kam bërë librin e parë, unë jam i pari, përse në base e kanë studuar dhe tjerë, po librin e parë e bëronë, rastisi që e bëronë. Unë këtë e shumë të e problemë kurajos time, por dhe disa këshillave të miqve të mi, pasi kisha botuar disa artikuj për fotografin, po artikuj analitik, po kam marrë një fotografi për shumë dhe kam analizuar. Dhe disa miq më gulën këmbë, more ke bër gjithë këto punë, më lidhin në një libër se ja vlen të bësh një libër. Ndryshe është artikull, ndryshe është një libër. Këm gulli aty e fitoi dhe unë në 2005-ën e botova librin Fotografia një grush diell, që është ndarë në 4 kapituj kryesor. Kapitulli i parë ka ç'është fotografia, fotografia art, historia e fotografisë. Kapitulli i dytë ka Shejzen Marubi, domethënë tre marubët, Pjetër, Kelle dhe Geg. Kapitulli 3 është për John Millin, janë 6 shkrime për John Millin, dhe kapitulli 4, ose pjesë e 4, kap në fotografi e botërore. Kam gjetur 4 figura
që më pëlqejnë mua. Henri Cartier-Bresson, francez, Nadar, o francez, Robert Capa, është fotograf amerikan me origjinë hungareze, i vrarë në fushën e betejës duke fotografuar në 54, dhe një fotografe, Dorote Lange, që ka bërë atë fotografinë nëna e shpëngurë, My Grand Mother. Me këto kapillën e këtyre katërve, mbyllet libri. Kam dëgjuar fjalë të mira për librin, vërtet e shikoj dhe të ashtri si një kështu, më kanë thënë fjalë të sidomos në drejtim që çava një akull, që u botua një libër për fotografi në Shqipëri. Ju folot pak më parë, zoti Vroni, me gjitha të nuk mund të ndalem më gjërësisht për faktin që në Shqipëri nuk ka një medium kushtuar fotografis, nuk ka një shoqat fotografësh dhe për më tepër konkursi Marubi, konkursi fotografisti cili zhvillohej në Galerinë Kombëtare të Arteve, ka patur startin në vitin 98 dhe në vitin 2006 nuk bëhet më, që atëherë është ndërprerë. Si e konsideroni ju këtë fakt? Nuk ka asnjë farë justifikimi, qoftë nga Galeria e Arteve, qoftë nga Ministria e Kulturës, s'ka asnjë farë justifikimi që konkursi Marubi të mos fillohet. Në qoftë se ata këtë gjerë një justifikim që organizohet konkursi Onufri dhe atile të marrin pjesë fotografët, është tjetër gjë. Fotografia nuk është vetëm fotografia arte, është fotografia dokumentare, fotografia historike, gazetareske, janë të gjitha këto. Ai konkursi Marubi ishte gjithë përfshirës. Këtë gabim, siç bëri Galeria e Arteve, ose siç po bën, jemi në gabim e sipër akoma, deri sa të korrigjohet. Nuk e di, s'kam shpresë të korrigjohet, shpejt, nuk kam shpresë fare. Në Kosovë e vazhdojnë. Një konkurs, çmimi Gjon Mili që organizojnë çdo vit në shtator. Nuk po flasë për nivelin, nuk po flasë për organizimin, si e bëjnë ata. Se edhe ata organizojnë më mirë se. Me gjitha dhe, ata nuk e kanë dërprerë. Vazhdimisht, në shtator zhvillohet konkursi, e kanë ndërkombëtar ata, kështu edhe këy ndërkombëtar që me pjesëmarrje, po çmimi Gjon Mili. Me lajmërime që përpara, me fotografitë, me gjitha, me medium, me përfaqësues të ministrisë, un kam rastisur dy herë kur është bërë çmimi Gjon Mili në 2008 dhe 2009. Dhe vërtet më ka bërë pushtipje dhe gjeja një fakë keqardhje. Pse ta bëjnë ata atje, shteti i ri tek e fundit, edhe ne këtu të mos ta bëjmë, mos bëjmë. Nuk e di, unë vazhdimisht e kam në çdo intervistë, në shtyp edhe në media, këto, e kam thënë këtë fjalë, edhe që nuk ka justifikim, nuk ka, ka një vendim të ministrisë që të zhvillohet konkursi Marubi me këtë status, me këtu, dhe nuk e bëjmë, punë në tyre. Sa kohë ju është dashur për studimet tuaja? Kam parasysh këtu kërkimet në teren, mbledhjen e informacionit për arkiva, referenca, deri sa ti finalizoni ato? Dëgjo, unë vetëm të punë bëj, nuk kam punë tjetër. Do me thënë, kohën e shfryzoj vetëm për këtë punë, për fotografinë. Dhe, shkrimin e pare kam botuar në shkurt të 2001-shit, shkrimi i parë, ndërsa libri është botuar në maj të 2005-s. Pra, për 4 vjetë e ca, që doli libri parë. Libri dytë, pastaj shkëputemi nga 2005-a në 2009-ën, 4 vjetë tjera. Po vazhdimisht, gurmulloj materiale, i skedoj, i fusën për dosje të ndryshme, për fotografinë, referenca, se do mos, më duen, janë me shumë vlerë, se bëjnë të besushëm materialin. Personazhet të tjerë kanë qënë pjesë e studimeve të analistit Vrioni. Jani Zenko dhe më pas Thimi Raci janë përkujtuar shpesh nga Vrioni për veprimtarinë e tyre në lëm të fotografisë. Kjo ka të bëjë me ato borgjin gjithkohor të pasardhësve për të mos haruar parardhësit e tyre të dalluar. Ata që kanë shtuar qoftë një gërm në historinë e kombit në përgjithësi, e atë të artit e kulturës në veçanti. Lëmin e studimeve tuaja për fotografin janë disa figura, disa fotograf dardhar të cilët ju i keni kushtuar rëndësi të veçantë, duke nisur nga Jani Zengo, edhe më pas me Thimi Racin. Ka qenë një nder apo një detyrim ndaj këtyre personazheve që ju keni bërë?
Vare si e shikoj, si e shikoj unë. Po, ju si shikoni. Unë nuk e shikoj si der. Unë i kam vënë qëllim vetëm se merrem me fotografinë. Para është detyrim kaq më. Thimi rasti për shembull, si një detaj i vogël, në 1911 kishte hapur një dyqan atje në Dardh, edhe shkruante Thimi Raci, tenë që gjie fotograf. Në këtë kohë, fotograf s'kishte, për shembull themi Elbasani, Berati, Lushnja, Fieri, Vlora, s'kishin fotograf. Një fshat ka fotograf dhe ka vënë dhe tabelen atje në dyqan, Thimi Raci, tenë që gjie dhe fotograf. Përveç se vështirësisë punës të fotografëve atëherë. Sepse ndriçimi do të ishte natyror. Po ato medikamente apart preparatet kimike do të punonin vetë temperaturat e ujit këto të gjitha i bënin vetë dhe megjithatë ata nxirin fotografi të bukura. Thimi Raci ka punuar në Dardh, ka qenë fotokronikan i Dardhës, jeta e Dardhës nga 11-ta deri në 66-ën ka ndruar jetë Thimi Raci. Ka bërë shumë fotografi, unë kam gjetur festën e 25 vjetorit të pavarësisë në qendër të fshatit. Gjithë autoritetet, shkolla, pra, ishte një qikë më te përse fotografi që merte këtu. Pejsaje, ka bërë 2-3 pejsaje të bukra të Dardhës, në portrete, po ashtu. Pra, Jani Zengo ishte edhe prift, edhe mësus, edhe gurskalitës, edhe ikonograf, se ishte nga familia e Zengove. Zengot kanë qenë që nga vitin 1700 ca, janë marrë me ikonat. Ikonat që bënin këta, shkonin bënin ikona në Greqi, edhe deri në Rusi. Jani Zengo ka bërë fotografi, jo shkolla e fshatit, shkolla greke e fshatit, shkolla shqipe e fshatit dhe Shapovon në Dardh. Edhe ato fotografive kanë ngelur. Ata mund të kanë bërë shumë, po varet sa kanë ngelur, sepse koha i ka trajtuar si shumë gjëra tjera, po ndaj fotografisë është treguar shumë e pamshirshme, i ka zhdukur shumë fotografi, ka bërë një dëm të madh shumë historisë dhe s'gjen. Kur gjejmë ndonjë fotografi, dërgon ndonjë fotografi të vjetër njëri, është një çast i këndshëm shumë që gjejmë një fotografi të vjetër që të paparë ndonjëherë. Dhe sa fotografi ka numër dhe sa fotografi janë akoma në për shtëpi, në për sëndyqe, në për albume që s'u din vlerën njërzit. Puna që studiuesi Vrioni bënte nuk bëhej për fam, por për arsyen se ky që tereni më i virgjër, i cili nuk ishte eksploruar sepse kërkonte shumë punë, shumë mundim dhe në një farë mase heroizëm, pasi në këtë rast nuk shpërblen njëri mundin. Zotë Vrioni, pse jeni futur një tereni të virgjër, të pa eksploruar më parë, që kërkon shumë mundim dhe mbi gjitha nuk e pas një shpërblim? Unë do bëja të që më pëlqen mua dhe natyrisht pa përfitim, përgjithsisht në shtyp nuk me të vjetër e vjetër artikuj që kam votuar, unë nuk japin në orarë dhe me gjitha të unë vazhdoj të punoj, të kërkoj, të gjej sa të përgjera interesante të fotografisë shqiptare. Vrioni mblodhi me durim artin e fotografisë shqiptare për ta ekspozuar dhe bashkëpunoi në këto ekspozita, ndërsa në përvjetorin e 150 bëri një simpozium në 30 qershor të vitit 2008. Studiuesit e letërsisë dhe të artit dhe media kanë mbështetur procesin e tij krijues. Botimi i këtij libri u kororizua më njëherë pas paraqitjes së fotografisë shqiptare në një ekspozitë në Itali. Bota e artit në fakt ka qenë e interesuar rreth këtyre zbulimeve dhe fotografive që ju me pasion keni siguruar dhe më pas në Thojza po e them kam fluturuar në ekspozitën që u çel në vendin më prestigjioz të Romës, Complesso Vittoriano. Dhe kjo ekspozitë në fakt nis me emrin Albania, është një biografi e shkurtër e juaja dhe më pas kalohen në 6 fotografi tuajat. Si konsideroni ju këtë fakt, ndërkohë që unë e kam edhe në dorë botimin e kësaj ekspozite, që është një album dhe fotografit me të cilën starton janë pikërisht fotografit tuaja. Qeveria e Lazio, së themi, region e Lazio,
krahin e Lacios në Roma, një ekspozit të përvitshme, me sa diun, Lacio ndërmjet Mesdheut dhe Europës. Dhe në këtë ekspozit, po, në këtë ekspozit marrin pjesë fotografët në Mesdheu. Kuratoria kërkoi që ti shikonte fotografitë e mia, ja dërgova me internet, i pëlqeu, tha, zmadhoi dhe mi do të vim t'i marim, i morën, i ekspozuan, jo 4, po 6, 6 fotografi u ekspozuan, kurse në album... Në album janë 4. Falë, në album janë 4 fotografi. Ishte një gjë këndshme shumë për mua, pse? E para njerë që përfaqësoja Shqipërinë, dhe dyta, në atë ekspozit, me janë një pjesë, dy fotografi që i kam shumë për zëmër, fotografi turk Ara Güler, është një i moshuar 84-85 vjetë, për cilë kam bërë dhe një shkrim para një 2-3 vjetësh, Ara Güler ka marrë disa çmime ndërkombëtare, dhe një peisazhist nga Kroacia, Ivo Përvan. Dhe për mua, si e shikoj unë, vetë qenia ime, prezenca ime, themi, bashkë me këta, dy figurat e shquara, është vërtet një më jep shumë kënaqësi. Keni një mbulesë për bashkë, që sigurisht jemi në një album bashkë. Marrdhënien me aparatin, si ke? Marrdhëniet, aparati nuk e ndaj, e mbaj vazhdimisht në vete. Ndonjëherë kur se marr në vete, më del ndonjë gjë që shaj veten që nuk e mora. Qerim Vrioni është artisti më i apasionuar, jo vetëm i historisë fotografisë shqiptare, por edhe i legjendës së saj. Është i pari që kujtoi mediumin shqiptar se para se të bëhet një histori që flet për së paku rreth 60 apo 70 viteve të krijimit të kinematografisë shqiptare, duhet më parë të dish e të flasësh rreth 150 viteve të fotografisë shqiptare. Tradit pa të cilën ndoshta s'do të bëhej dot as kinemaja shqiptare. Kjo mënyrë e zbulimit të fotografisë të cilës autori i ka dhënë individualitet, me interpretimin artistik ose historik të fotove, tholli domosdoshmërinë e një libri, të cilin duhet ta kenë në fondin e tyre të gjitha bibliotekat. Juve përmendë edhe pak më parë që merreni vetëm me fotografinë. Në fakt, nuk do të vënoj të shumë dhe ju do të ktheni në Shtetet Bashkuara të Amerikës, aty ku jeni që prej vitit 2006. Vini në Shqipëri, shkoni sërish atje, përveç fotografisë, a ka gjë tjetër me të cilën merreni dhe mbushni kohën tuaj? Ndihem mirë atje sepse ka të bëjë dhe një kafe të mirë, se jem pim një këtu në Shqipëri, që duam ekspresin fort, edhe një 3-4 orë qdo ditë i kaloj atje. Atje vinë revistat, thash, revistat prijavshme janë 4 për fotografinë, janë 2 amerikane, një angleze e një kanadeze. Pase përveç revistat tjera që janë të përdujavshme ose të përmuajshme, bën rreth 10-11 revista fotografie periodike që janë. Përveç librave, albumeve, kështu që kam kohën shumë të zënë atje. Ndërkaq që si apasionuar pas studimeve dhe historisë të fotografisë shqiptare, jeni duke u marrë në një projekt aktualisht? Nja dy projekte, kam përfunduar diçka, kam përfunduar, dua ta redaktoj, të ma shikoj dikush ta redaktoj, edhe një material tjetër që kam përfunduar para një dy vite, shpo s'po bëjmë gati për ta përduar, kështu, kam edhe ide të tjera plot për figurat, shquarat, kështu, për John Millin, për shumë, kam shkruar 14-15 artikuj. Kemi kërkuar për John Millin këtu. Në 92-shin ka marr titullin piktor artisti poplit. Ishte 92-shin u nderua me titullin pas vdekjes artisti poplit. Në 2006 kërkuam që të një bashkisë Korçës që t'i jepesh një rrugë, emri John Millin t'i vijesh një rrugë në Korçë, se përshë nga Korçë është, në Korçë ka lindur. Njithë libra të thonë lindur në Korçë, Albania. Dhe Korçëja ka për dertë, po këshu me fjallë, shu thonë fjallë, shumë dhe bukra. I bëmi shkre zyrtare nga galeria arteve, që të ketë mundësi që një rrugë, sugjerojmë një rrugë t'i vijet e emri, nuk bërë një rrugë, pa unë atyre.
Me gjitha të unë do vazhdoj të shkruaj periodikisht një ose dy artikuj në vit për Gjormilin i gjej në një shkak për t'i botuar. Atributi fotografisë shqiptare nuk është vetëm si fakti vjetërsisë së saj, por edhe i cilësisë, që është ndroi një nga artet shqiptare më të njohura në botë. Por sot, si e shikon studiuesi dhe fotografi që rinvrioni të ardhmen e fotografisë në Shqipëri dhe sidomos asaj artistike në veçanti? Shikoj, ka shumë zhvillime të fotografisë shqiptare. Domethënë, thash edhe një herë fillim, që ka shumë djem edhe vajza që fotografojnë shumë bukur. Kapin tema shumë interesante, nga kënde shumë interesante, me mënyra prap interesante, pa përsërisht tri herë fjalin interesante, por këtu mungon e para organizimi i vetë fotografëve, dhe dyta një vëmendje më e madhe nga ana institucione shtetërore. Kjo është një mungesë që do ndihet në fotografi shqiptare, mungesë e vëmendjes. Kërkuesi atyre kohëve që kanë mbyllur syt qindra vjet më parë, pra kohëzhurmuesi ynë quhet Qerim Vrioni, që tashmë po ringrihen me të dhëna e fakte, me dëshmi e gërmime që kanë ekzistuar në themelinë e kësaj bote. Fotografi që kanë heshtur në kohë, por që kjo e fundit i rokanisin në humtir, kështu që gjurmuesit e këtyre nuk kreshtin, nuk lodhen për t'i zbuluar ato dhe për t'i studuar ato deri në skutat e tyre më të fshehta. Duke shpresuar që në fokus të jetë fotografia në vazhdim, duke ju uruar shumë suksese në punën tuaj, në pasionin tuaj, i cili ju shën ditë pas dite për studimet fotografike, ne ju urojmë edhe njëherë shumë suksese dhe ju falenderojmë për këtë intervistë, zotë Vrioni. Faleminderit dhe juve. Të nderuar teleshikues të Channel One, ju falenderojmë që na keni bashkëshoqëruar në këtë intervistë me studiuesin e fotografisë, zotin Qerim Vrioni. Do të ndahemi këtu së bashku, mirëpafshim.